Drejtuesit e mjeteve në Korçë kanë treguar një interes të lartë për sa i përket errësimit të xhamave të automjeteve. Përgjegjësi i regjistrimit pranë drejtorisë rajonale të shërbimeve të transportit rrugor në Korçë, Eraldo Xhallari, bën me dije se vetëm në 7 muaj të këtij viti janë regjistruar 1100 kërkesa për errësim të xhamave, me rreth 8 aplikime në ditë. E drejta për të errësuar xhamat e makinave është zyrtarizuar që prej 31 tetorit të vitit 2019, ndërsa ky shërbim ofron një sër avantazhesh, siç është bllokimi i rrezeve të dëmshme për shëndetin, siguron freskinë e automjetit, krijon privatësi dhe komoditete të tjerë. Sipas drejtorisë së përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor, bëhet me dije se xhamat lejohet të errësohen në disa nivele, pasi një xham konsiderohet i errësuar nëse tejqueshmëria e dritës është më pak se 70%, ndërsa nuk lejohet errësimi i xhamit të përparm ballor të mjetit. Për xhamat e përparm anësor të drejtuesit të mjetit dhe pasagjerit, parashikohet niveli jo më pak se 50%, ndërsa errësimi që ka xhami original së bashku me materialin errësues të mos e kaloj nivelin e 50% e errësimit. Për xhamat e pasme anësor dhe xhamin fundor, tejqueshmëria e dritës mund të jetë nga 10% deri në 70%, me kushtin që të mos synohet sistemi i shikimit prapa. Sa i takon autoveturave me xhama original, parashikohet që për xhamat e fabrikuar të erët, përveç xhamave anësor të përparm, lejohen të qarkullojnë pa certifikat miratimi. Tarifa për errësimin e xhamave anësor të përparm është 20.000 lekë për të dy xhamat, përveç tarifës prej 1.500 lekësh të certifikatës së miratimit për këtë shërbim. Afati i garancisë së vendosjes së xhamave varet nga lëshimi i servisit dhe varion nga 1 deri në 10 vjet.